do you like McCoy. Arbor? Ma se zgradhi jo, o, oj. Ma se zgradhi jo, në që aspekti? Huh? Fifi, please. Please, Fifi. Fifi. Në që aspekti, në që aspekti? Në që aspekti? Si djallë, si njëri, si mashkull. Si djallë, si mashkull, si njëri. Në se ja ka mërzime, po pytje për mund, kur jo më nëmë tërë. O, po pëse që këtë kishë? Jo, shpirë, unë që amë interesën e marë vetë, s'ka ndohë me ndërmjetësus. Vësë i këtë. A, jene si këtë? Shumë. You like? Po, po, më pëlqen. Arbor. Do you like Angel? E, të cilu në shishë. A, bëjnë ma interesantë. Më qërë mu? Ja me fatë. O, zë. Në shfar aspekti ke përgjigja? Si famën, si njëri, si... I don't know. Mixed emotions. Mixed. Edhe trunin, e kam. Okej, një tjene. But that doesn't mean anything. Po, po. A ta bëj një pyetje? E bërë një pyetje. Edhe një tjetër. Okej. Ajde, okej. A jam një pofifin? Kjo, une jam e bindën që kjo pagu e këndi kërëve. Jam e të krejmin të të të. Pashara, po. A je interesume me i njoftë orë në shumë? Unë bindon që kjo pagu të Big Brother. Me imi bojës të pytja, me shpërru shkejt, me bojë... Se dje, nëse të kishim qënë jashtë, të ishte ndryshe. Po, like, me i njoftë, të më thonë që të dëshmja njësë me të apri këto. Me i njoftë, si njëre. Në ashtë a jashtë, a ne funksionë. Po, pëse mu se njoftë? Arbër, a je interesume me njoftë? Angelin? E nja? Jësë, e nja. Po, po. Kjo Më ka vëzhguar, më ka studuar. Ka që mjaftojnë, atë pjesa tjetër tani është në duar dhe mja. Okej. Qëfar pjesë dëshë më vëzhinë? Po qëfar je interesuar dhe po qëfar po bëndë gjithë të pytje? A petë që të më thonë kësopi bëndë pytje për neve, apo? Okej, zabër, hajde u bu. Se vetë, e kam shok që nëmë vjetë. Nëmë, nëmë. Okej, për dhje, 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 Unë si jam si kletë vare. Arbi së në si kletë. Së është të një gjë interesantët. Musë me të rajtë, Fife. Thashë, adin, skip, bënja. Se në ashtë ta bashkë sëtë se do është mi bujës të pyqë. Që kemë? Po bashkë unë përdu. Jo, jo, po të kalëzaj. Bashkë sëtë se do është. Në ashtë ta njësër, mas njësër. Mas tri dite, dje, par dje, vitë sa dje. Jo, dje, par dje. Okej. Mu ta pysësht pak që ka sot? Po pëse përshme ndërmjetës, vla, pyte vetë. Së përgjigjët me mo? Arber, po pysin, që ka sot? Shpirtën, me doshtë që kje me ditë, në një kësha ka alëzëm. Më këtë ditë që ka, ka personalin. Një misteriazi, më në apo, shpirtën. Një, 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 po qërë që e. Po jam, se, mua din qa më rritën, shpirtën. Kur dikush ta bën një pytje pse, edhe edhe përgjigjen. Po Po e përgjigjen e den, a më dhe vetë pëse? A është e nevoja me dhe ditë pëse kur përgjigjen e den?